Përshëndetemi, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Lajmet më të fundit sot janë në fakt të mira. Kanë të bëjnë me përmirësimin e marrëdhënieve dhe të klimës së marrëdhënieve midis Greqisë dhe Turqisë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan është në Athinë ku është takuar ndërkohë me kryeministrin Kyriakos Mitsotakis, por edhe me presidenten greke. Në takimin me Mitsotakis dhe Erdogan në fakt është thënë se me dialog mund të zgjidhen problemet. Dhe, në fakt, ata kanë folur për ato probleme që kanë në thelb çështjen e kufirit detar dhe ndarjen e ishujve të Egjeut. Ndërkohë, Erdogan është takuar po sot në Athinë me presidenten greke dhe konsiderohet se kjo vizit është edhe fillimi i një epoke të re në marrëdhëniet midis Greqisë dhe Turqisë. Besoj se ky samit do të jetë fillimi i një epoke të re në marrëdhëniet Greqi-Turqi. Ministrat e të dy vendeve do të kenë takime konstruktive. Ne do të diskutojmë se çfarë hapash mund të ndërmarrim për të gjitha çështjet, ka thënë Erdogan. Ndërkohë, presidentja greke ka theksuar se karakteristike veçantë e përbashkët e popujve të tyre është njerëzimi, siç edhe është parë në fatkeqësitë e fundit dhe ky konstatim është një bazë fort për krijimin e një klime për të shmangur tensionet në marrëdhëniet midis dy vendeve. I cili është i vetëm... Ndërkohë, ne kemi një numër çështjesh për të diskutuar sot, sigurisht që e para që do të diskutojmë ka të bëjmë me asociacionin, dhe ka një tashmë një kërkesë specifike, një peticion të qytetarëve serb në veri të Kosovës, të cilët i kanë kërkuar, ja kanë drejtuar KQZ-s, bëhet fjalë për shkarkimin e kryetarëve shqiptarë të këtyre komunave, por KQZ-ja ju ka kthyer përgjigje duke ju thënë se kjo çështje duhet të adresohet tek kryesuesit e kuvendeve komunale në komunat përkatëse. Kështu që ata i kanë udhëzuar që kërkesat e dorëzuara në KQZ ti adresojnë tek autoritetet kompetente. Dhe pikërisht me këtë do të fillojmë edhe diskutimin sot, kemi dy të ftuar nga Prishtina, është analisti Melazim Koci dhe Bekim Blakaj, drejtor i Qendrës për të Drejtën Humanitare. Përshëndetje, zoti Melazim, përshëndetje, zoti Bekim, ju falenderoj shumë që jeni me ne sot në Balkan Update. Faleminderit shumë. Përshëndetje, faleminderit për pjesën. Atëherë, unë do doja ta fillojmë me çështjen e asociacionit. Pritet një takim i presidentes me partitë opozitare, ndërkohë që në veri është tashmë ka filluar të lëviz peticioni për shkarkimin e kryetarëve shqiptar, KQZ-ja, ju ka sqaruar, e themi, serbëve të veriut, se ata duhet i çojnë të kërkesat e kryesuesit e këshillave komunale atje në veri. Për ta përmbledhur pyetjen, apo ecet në rrugën drejt shtensionimit që nënkupton zgjedhjet të parakoshme në veri, nuk do të kemi kryetar shqiptar në rastin e përsëritjes së zgjedhjeve, me sa duke, duke pasur parasysh shumicën e popullsisë atje që është serbe, dhe mendoni që kjo do të ndihmojë që të shkojë drejt qetësimit të veriut dhe të dilet nga kjo statu quo? Zoti Melazim. Tani, para pak qastesh, ju përmendet që kërkesa e serbe për largimin e kryetarëve në veri është bërë te Komisioni Qendror Zgjedhor, por par pak qastesh, kryesuesi i kuvendit të Mitrovicës Veriore, Ugljanin, deklaroi se ata këtë kërkesë tani ja kanë dërguar atij, pra aty ku Komisioni Qendror ju sugjeroi të dërgohet. Unë mendoj se kjo është një zhvillim i ri, është në harmoni me udhërefysin që qeveria Kosovës e kishte bërë dhe për cilin kishte insistuar, pra kishte refuzuar dorëheqjet si formë më lehtë, më shpejt. Tani serbet kanë bërë hapin e parë, unë mendoj se qeveria Kosovës duhet procedojë, të mos gjej pretekste, të mos gjej arsyetime dhe për të shagitur këtë çështje, duhet ta çoj përpara këtë çështje sa më parë që është e mundur. Unë besoj se kjo kërkesë post për komunën e Mitrovicës Veriore shumë shpejt do të dërgohet edhe për komuna tjera në Leposavej, Zubin Potok dhe të gjitha praktikisht, dhe që kjo çështje të filloj të marrë zgjidhje. Do pretekst për të penguar këtë ecje do të ishte shumë kontraproduktiv dhe mendoj i rrezikshëm për Kosovën, sepse qeveria e Kosovës këtë ka kërkuar, ata tani janë duke e bërë këtë. Në këtë kuptim, mendoj se është hap i parë
para kusht për të dalur të marveshja, do të të mbajtja zgjedhjeve në atë pjesë të Kosovës, është para kusht elementar për dalur të zgjatësimi, zbatimi i pikave të marveshjes franco-gjermane, ku pika qëndrore është asociacioni ashtu si që ta të dhe ju në hapje. Ne e kuptoj. Bekim, a do të ndimon të kjo thyrje, kjo hap për para në qetësimin e situatës në veri dhe në, letemi, akomodimin e serbëve të veriu, sepse është një hap që po ndërmeret nga Kosova. Pra, Kosova po ndjek të gjithë, letemi, procedurën ligjore për mënyrën se si duhet të bëhet kjo gjë. Ndimon? Olinda, unë besoj që nuk ka qenë asnjëherë alternativë që serbët në veri të mbahen jashtë pushtetit lokal atje. Kjo sigurisht që do të sillte herët apo vonë probleme në veri të vendit. Serbët gjithsesi nuk duhet lejuar që të krijojnë institucionet e tyre paralele. Pra, ata duhen të integrohen në sistemin e Kosovës në mënyrë që të ketë një progres dhe në njërë që marrëdhëniet të ndërëtnike të përmirësohen. Mirë po të ketë një shtensionim të situatës në mes të Kosovës dhe Serbisë. Dhe une bajtohem me zotrin Milazim që kjo duhet jetë rruga, pra shtensionimi situatës për mes integrimit të komunitetit serb në institucionit të shtetit Kosovës. E kuptoj. Ndërkohë, një lajm më i fundit vjen pikërisht nga ambasadori amerikan në Beograd, Chris Hill. Ai propozon modelin e Vishegradit. Modelin e Vishegradit si një mënyrë se si vendet e Ballkanit Perëndimor mund të rregullojnë marrëdhëniet mes tyre, por edhe të hecin më me shpejtësi drejt Bashkimit Evropian. Edhe përshikuesit tanë për ta qartësuar vendet e grupit të Vishegradit janë pikërisht Republika Çeke, Hungaria, Polonia dhe Slovakia. Rikujtojmë që janë vende që janë në Bashkimin Evropian, pra është një rrugë që të çon drejt BE-s. Si i kanë zgjidhur problemet mes tyre? Si kanë arritur që të hyjë në BE duke mos lënë mbrapa çështje të pasgjithura, kufitare apo konteste, siç ka ndodhur në Ballkan për shembull midis Kroacisë dhe Slovenisë, kemi raste të tjera të çështjeve kufitare midis vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor. Mbi të gjitha kemi Kosovën dhe Serbinë ku kemi dy vende që nuk njohin njëra tjetrën, në fakt Kosova nuk ka problem të njohë Serbinë, por është Serbia që nuk njeh Kosovën. E thon shkurt, deklarata e ambasadorit tillë, a vlen, do me thënë, ky model i grupit të Vishegradit të këtyre vendeve? Deklarata zotit Hill është e qelluar, sepse modeli Vishegradit, që ka të bëjnë, si që thatë ju, me Hungarin, Slovakin, Çekin dhe Polonin, ka dhënë rezultate. Synimi i iniciative së Vishegradit ka qenë që ato katër vende të zgjidhin kontestet e tyre para përfshirjes në Bashkimin Evropian. Dhe ato në bashkëpunim katër palësh kanë arritur që çështjet kontestuese, qoftë kofitare, qoftë të pakicave, të tyre, ta zëmë ka pakicë hungareze në Slovaki të konsiderushme, kanë arritur të tejkalojnë dhe gati në grup të përfshihen në Bashkimin Evropian. Dhe bashkëpunimi tyre i ndërsjellë përmes iniciatives së Vishegradit u ka ndihmuar që rruga drejt Bashkimit Evropian të përshpejtohet dhe është treguar si model recet shumë e suksesshme në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Unë mendoj se modeli i Vishegradit do të ishte shumë i qelluar për Kosovë, për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe do ta përshpejtonte rrugën e tyre drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Është iniciativë në bindjen time e qelluar, model jashtëzakonshëm që ka dhënë rezultate. Ne kuptoj. Bekim? Në faktu nuk jam shumë njohësi asoj se si është zbatu modeli i Vishegradit, mirë po vetë fakti që këto vende i kanë të kaluar mos marveshët e tyre dhe kanë gravituar në Bashkimin Evropian, tregon mjaftushën se një situatë e tillë apo një zgjidhje e tillë do të mund të ishte zbatushme edhe në mes Serbisë dhe Kosovës në rast se Serbia kishte me pranu Kosovën si vend. Pra, mendoj që edhe pse nuk kam shumë informacione në fakt mbi detajet e kësaj marrëveshje, megjithatë çkado
që i zhjell problemet me faqe, pra pa tensionim situatës, pa viktima, e që dy palet, apo ma shumë palet, i pranojnë atë marveshje, atër është sigurisht që është i pranushme dhe një marveshje mirë. E kuptoj. Në fakt, ne do diskutojmë edhe pak më vonë çështjen e asociacionit. Draftet kanë dalë dhe me sa duket ai drafti i tetorit është tashmë i sakt ai që ka dalë në publik, por do doja ta diskutojmë pak më vonë. Të mbesim pak në një që është sot një ditë e rëndësishme për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Bëhen pikërisht 22 vjet nëse zgaboj unë, kur në vitin 2001 Albin Kurti lirohet nga burgu i Pozharevcit. Unë të doja që të shikojmë një material shumë të shkurtër, është më pak si sa një minutë, se çfarë ka thënë ai vetë kur është liruar nga burgu i Pozharevcit, dhe do doja që të diskutojmë bashkë për atë që ndodhë. Pra, një kryeministri i Kosovës i cili ka kaluar në përburgjet e Serbisë, dhe sa ka ndryshuar ndër vite edhe në raport me qeverisjen, me opozitën e vetëvendosjes, se kanë fjalën, por edhe në raport me veten e vetë, pra sa ka ndryshuar Albin Kurti 2001-shit me Albin Kurtin e 2023-shit. E ndjekim këtë material dhe rikthehemi bashkë. Recimi, nisim e zgodin e si të një... Më intereson si njeri që gjendesh në këtë burg, a ke ndonjë problem me kushtet, akomodimin? Ju thash, për gjërat të tila nuk duhet të flas, me rëndësi është koncepti, mbahemi pa të drejtë si robër, nuk duhet të flas për gjëra pa lidhje. Zotëri, a jeni gazetar? Jam ministër i drejtësisë. Me ju nuk dëshiroj të bisedoj. Albin. A munden njerëzit tanë të burgosur në Kosovë të flasin lirisht me gazetarë si ju këtu? Këtë nuk e di. Jam liruar i vetëm, jam liruar vetëm unë, individualisht unë. Shokët e mi vazhdojnë që të mbohem si penxhe në përburgjit e Serbisë. Jo, nuk duhet të fokusoheni në lirimin tim, por duhet që të fokusoheni në mënyrën e këtij lirimi, në motivet e këtij lirimi dhe në pasojat e këtij lirimi. Atëherë, Bekim, juve bashkë me studentë të tjerë shqiptarë që studionin në Beograd, keni qënë të burgosur politik nga regjimi Miloševićit në CZ, të famkeqin Central Nizatvor, apo burgu qëndror i Beogradit. Ajo që do doja të të pyesja në fakt, ajo që thot kryeministri Kurti, që atëherë ishte thjesht Albin Kurti, qoftë në Pozharevc, qoftë kur lirohet, është e para që në Pozharevc nuk dëshiron që të komentoj kushtet apo akomodimin në thonjza në burgun e Pozharevcit. Pse? Është çështje frike, shqetësimi, apo thjesht nuk donte që të merre me atë çështje? Ja, Linda, nuk ka të bëjë me kurfar frike, sepse po atë intervist, disa sekonda me vonë, kur e pyet atë personin që i parashtron të pyetje dhe kupton që ishte ministri i drejtësisë, i tha se nuk dëshiron të fliste me të. Pra, sigurisht që nuk ishte akt frike, ai që fakti që nuk donte të fliste për kushtet në qendrën e parburgimit respektivisht në burg. Unë si dikush i cili kam qenë në pozitë të themi të ngjashëm, sepse jam mbajtur në njën nga burgjet e Beogradit, e di se cilat kanë qenë kushtet, dhe mund t'ju them me plot kompetencë që kushtet kanë qenë sigurisht të thmershme. Mirë po mendoj që në atë moment Albini ka treguar një dinjitet jashtëzakonshëm, por nuk ka dashur fare të flas
për atë se çka po përjeton ai dhe të burgosri tjerë qytetarë në burgjet serbe, mirë po donte të fliste për principin, pra për atë se të burgosri qytetarë po mbashin në mënyrë pa drejt në burgjet serbe. Dhe për mu, me të vërtet, në këtë intervist, shumë shpesh e ka menduar po të shon vendin e ti, a do të guxoja të flisja si ai, të refuzoja të flisja me ministrin e drejtësisë, pra ka tregu një dignitet të jarëzakonshëm. Për ndryshe, sa për informacionin e shikuesve tuaj, kanë qenë rreth 2000 shqiptarë civil, cilët janë mbajtur në përburgjet serbe pas përfundimit të luftës në Kosovë. Shumica prej tyre me 10 maj, pra me nënshkrimin e marrëveshjes së Kumanovës, ishin transportuar gjithashtu në kushte të mërshme në disa autobus me duart e lidhura nga burgu i Lipjanit në burgje të ndryshme në Serbi, dhe gjithashtu duhet me cikë që në mesin e tyre kanë qenë rreth 200 të burgosur nën mosh, pra personat të mitur nën moshën 18 vjeçare, e cilët janë mbajtur në mënyrë paligjshme bashkarisht me persona të rritur në qendrat e paraburgimit apo në dhomat e burgut. Pa dyshim se ka pas shumë, me qënë se ne në fondin për drejtin në humanitare kemi intervistuar shumë prej tyrësh pas lirimit nga burgu, e kemi dokumentuar që janë mbajtur në kushte ndonjëherë dhe shnjërzore, ka pas shumë prej tyre që janë nënshtrua apo kanë qenë subjekt i trajtimit shnjërzore, tërturës e kështu në rrallë. Pra ka qenë një shkelje masive e drejtave të personave që janë mbajtur në burgjet serbe. Edhe një informacion, shumë nga ta janë mbajtur në burgje, pra me ma shumë muaj deri një vit e kusur, e cilet jo që nuk kanë pas një akt akuz, pa as një herë as që janë marrë në pytje, as që është zhvillu ndo një jetim dhe i ty një, pra kanë qënë thjesht praktikisht si pengje lufte. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit kam, dhe do doja që të edhe për ta sqaruar pak. Është folur shumë dhe është diskutuar shumë në Kosovë, nuk e paragjykoj absolutisht fare, por pyetja që është bërë është nga më shumë se sa 2000 shqiptarë të mbajtur në burgjet e Serbisë, pengje, në mënyrë totalisht të padrejt, i vetmi që pati mundësi të fliste ishte Albin Kurti. Pati mundësi u tregua më trim se sa të tjerët, u krijua një mundësi. Bekim, ju duhet a dini më mirë se sa gjithkusht tjetër, pra ishte e mundshme që të flisje me gazetarë, duke qënë në atë hapsan, le ta themi, me atë fjallën turke? Nuk, me të vërtet, nuk mund të spekuloj në këtë pik. E di që, për shembul, Komiteti Kryqit Kush Ndërkomtar në verën e vitit 99 ka vizituar që të gjitha burgjet në Serbi dhe ka kontaktuar, pra i është lejuar kontakti me si cilin të burgosur shqiptar, ashtu edhe unë kam pas një vizit nga Komiteti Kryqit Kush Ndërkomtar. Sa i përket kësaj interviste, që ju e shfaq një pjesë të saj, nëse nuk gaboj, kjo ka qenë në rrethona gojë tjerë zakonshme, sepse ka qenë një loj kryengritje e të burgosurve mu në burgun ku ishte Albin Kurti, dhe ka pas edhe një frikë edhe në Kosovë të këfamiljarët e personave që janë bajtu në atë burg, që me qenë se po thuaj se një pjesë të brendshën të burgut e këshin morë në kontrol të burgosurit serb, të burgosurit ordinar që këshin kryer veprat ndryshme penale, dhe kishte një loj frike se mund të futëshin edhe në hapsirat e burgut, në ato pavionet ku mbaheshin të burgosurit shqiptar. Pra ndaj edhe ishte një fokus ma i madh edhe i medjave në Serbi. Kështu që une këshon nga jo prizmë këtë intervjist, ishte një vizit si duket e shumë gazetarve në burgun e Pozharevcit dhe nuk i ditash rrethonat se në qëfar rrethonash. Shifet që intervista është villu në obor dikun apo në shëtitorit burgut, pra unë e ma shumë e kësha lidh, jam i prirur me lidh me ato ngjarjet të dhunshme që ka ndodhur në atë burg edhe në disa burgje tjera në Serbi,
ku të burgosurit serb ishin rebeluar, themi. E kuptoj. Zoti Milazi, edhe një pyetje të fundit. Ne diskutimi për asociacionin në fakt është një çështje shumë e thellë që nuk mund të zgjidhet as me 2 minuta që na kanë mbetur për sot. Është një çështje që do vazhdoj të diskutohet dhe në momentin që do të shkojë në gjykatën kushtetuese do të jetë një diskutim edhe më specifik, le të themi nen për nen. Por ajo që do doja të dija nga ju. Ne kemi biseduar bashkë dhe ju më keni thënë që ka një keq interpretim të qoftë të asociacionit per se, por edhe të draft statutit. Ku që ndronë keq interpretimi nëse mundemi në mënyrë koncize që t'i shfrytëzojmë maksimalisht këto minuta? Mendoj se dy çështje janë ngritur rreth draftit të fundit të Bashkimit Evropian. Çështja e përmendjes së rezolutës 1244 dhe çështja e arbitrazhit. Unë mendoj se në ata që apostrofojnë rezolutën 1244 si e diçka e papranueshme, duhet të rikonsiderojnë atë çështje, sepse ajo është përmendur në preambull, ku janë 8 rreshta ose 9, por krahas saj janë 4 herë është apostrofuar termi Republika e Kosovës. Supozoj, është supozimi imi që rezoluta 1244 është përmendur në preambull për shkak të 5 vendeve që nuk kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Ato nuk do të mund të miratonin këtë dokument. Ky është dokumenti 27 vendeve të Bashkimit Evropian. Ato nuk do të mund të miratonin nëse nuk do të figuron të rezoluta 1244 dhe e dyta, duhet të thënë rezoluta 1244 ende është në fuqi. Ta zemë sot, Radojqic dhe 11 të tjerë u është ngritur sinjali fletaresti në saja të kërkesës së unmikut, pra rezolutës 1244 dhe pas kërkesës që është bërë nga Ministria Punëve të Brendshme. Aspekti i dytë që desha të përmend është arbitrazhi. Arbitrazhi është shumë problematik, sepse ai nuk kupton tre, do të thotë palën serbe, palën e Kosovës dhe ndërkombëtar. Dhe një evropian. Po. Dhe po. Me emër të BE-s. Duket ky trup është problematik në këtë draft dhe sepse e mbivendosin mbi sistemin politik të Kosovës. Praktikisht arbitrazhi Kosovën e bë atë pjesë të Kosovës veriu e bë në një lloj protektorati, që është mendoj e papranueshme dhe që ka zëm krahasuar me propozimin që ka bërë kryeministri Rama, dallon shumë. Dhe ai propozimi i tij nuk ka parapar arbitrazhin, por ka parapar gjykatën kushtetuese si instancë e fundit për të vendosur për kontestet ndërmjet asociacionit dhe nivelit qendror të Kosovës. Mendoj se nuk është problem pra rezoluta 1244, problemi qendror i draftit është arbitrazhi dhe unë nuk jam i sigurt nëse gjykata kushtetuese e Kosovës mund ta heqë atë nga drafti. Sepse është aspekt për shumë problematik për pikpamjen time. E qartë. Melazim Koci, Pekin Plakaj, falenderit shumë të dyve që ishit sot në Balkan Update dhe për të gjithë analizën dhe informacionet tuaja. Falenderit shumë vërtet. Falenderit. Jemi isha me analistin Melazim Koci nga Prishtina dhe Bekim Blakaj është drejtori ekzekutiv i Qendrës për të Drejtën Humanitare në Prishtinë, në Kosovë, në Prishtinë, por është edhe ish i burgosur politik. Diskutuam një numër çështjesh, rikujtoj edhe një herë, sot bëhen 22 vjet që kur kryeministri i Kosovës tani Albin Kurti atëherë u lirua nga burgu i Pozharevcit në Serbi. Dhe ky do të jetë edhe fundi i Balkan Update për sot. Unë do t'ju lë në shoqërinë e kolegës Jeta Kasemi me Virtual Wars, ndërkohë që ju vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion, por edhe në platformën tonë abcnews.al. Bashkë do të shihemi nesër. Miropafshim.